Rezultatet e deri tanishme që janë numëruar janë ende të pjesëshme dhe dinamike. Partia Socialiste shpalli fitoren, po dëmë gojën e Lulzim Bashës ka dalë për të kundërshtuar rezultate duke thënë se ka fituar, por rezultati po pengohet nga ana e komisionerëve të PS-s. Si trendi përgjithshëm është fakt se deri tani PS-ja po kryeson. PD-ja është rritur, por ka vetëm një shifër që nuk lëviz prej mëngjesit. Numri i përqindjes që ka marrë LSI-ja në rang kombëtar është 7%, fiksi numri i preferuar i Ilir Metës për të marrë përqindjen në bizneset që i kërkonte në videon me Dritan Priftin. Një ironi që në terminologjinë e besthytnive orientale quhet karma. E karma për Ilir Metën është vërtet biçë, siç është edhe proverbi i famshëm. Sikur ta kishte bërë me dorën e tij këtë simbolik numerike, nuk do të kishte mundur ta sjellë pikërisht në këtë pikë. E në këtë aspekt Meta ka ditë që i kthehen bumerang gjërat që nxjerr nga goja dhe firma e tij. Siç deklaroi të premten se ai e kishte dëgdisur Donald Lu në Kirgistan të shtunën në mëngjes sekretari amerikan i shtetit, e emëroi numrin 3 të departamentit të shtetit. Sipas rezultateve të kutive të numëruara deri tani, delse LSI po pson një disfat elektorale, që nga Tirana ku ka mbetur tek dy deputete tek skrapari që është Jeruzalemi Ilir Metës, ku nuk merr asnjë deputet. Por shifra që s'po lëviz është natyrisht 7%, që sipas gjasave do të mbetet edhe metafora elektorale e 25 prillit për Ilir Metën. Një metaforë që e rikthen presidentin e sotëm në vitin 2011, kur ai bëri videon e famshme e ndodhi më pas si pasoi masakra e 21 janarit. E metafora e 7% duket se është simbolika më emblematike e këtyre zgjedhjeve, e cila duket se po i rikthehet si një mallkim i vjetër, atij mallkimit që njerëzit ja thon ditë për ditë nisur nga babzia që Meta i përcjell si imazh çdo kujt. Ilir Meta po kalon ditët më të zeza të karrierës së tij politike, karrierë e cila është shënjuar me një sag krimesh ekonomike dhe njerëzore, me pastrim parash, korrupsion, vjedhje masive dhe të paskrupullta, shantazh, blerje votash, shehje pasurisë etj. Në zgjedhjet e 25 prillit, nga numrimi i kutive të fundit, konfirmohet zyrtarisht shkrirja e Lëvizjes Socialiste për Integrim në Berat, e cila për herë të parë doli pas një mandat deputeti. Nga 7 mandatet e Beratit, banda e Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit nuk ka arritur të marrë qoftë edhe një mandat. Në përfundim të numrimit, Partia Socialiste e mbështetur fort në këto zgjedhje nga Nasib Naço ka marrë 5 mandate në Berat, ndërsa Partia Demokratike 2 mandate. As Lefter Maliqi, të cilin Meta dhe Monika e përfshin nga fundi i listës së kandidatëve, nuk ka mundur të parandalojë zhdukjen e LSI-s në Berat. Në zgjedhjet e 2017-s, Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi kanë marrë 2 mandate në bastionin e tyre. Gjithashtu edhe në zgjedhjet e 2013-s, LSI-a ka marrë 2 mandate në Berat, ku përfshihet edhe skrapari. Zhdukja e LSI-s në Berat, që konsiderohet edhe si shtëpia e bandës së Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit, u paralajmërua pas humbjes së LSI-s në skrapar, një bastion historik i Ilir Metës. Në skrapar, pas shumë vitesh, zgjedhjet i fitoi PS-ja. Disfata më pas rezultoi e thellë për LSI në zonat e tjera të qarkut. Dy mandatet e saj janë ndarë, një për PD-n dhe një tjetër mandat për PS-n, ashtu siç edhe ishte plani i fshehtë mes Edi Ramës dhe Lulzim Bashës. Pas humbjes së thellë dhe shkërmoqjes së partisë së tij LSI dhe zhdukjes prej 48 orësh, rishfaqet Ilir Meta. Tashmë që ka prekur fundin e fundeve, Meta, duke mbajtur nën kontroll gjendjen e tij, u shfaq për herë të parë si president republike, edhe pse vetëm në dukje, se në të vërtetë nga brenda e kemi thënë e stërthënë se çfarë është. Ai pranoi rezultatin e zgjedhjeve, vlerësoi fitoren e sovranit për një proces zgjedhor demokratik dhe kërkoi numërimin e të gjitha votave. Gjithashtu Meta kërkoi reflektim nga palët deri në shtator, por nuk mbajti fjalën që dha me zë e me figurë para 3 ditësh, se nëse Rama dhe Partia Socialiste fiton, ai do t'jap dorëheqjen dhe do të largohet nga presidenca. Mjeku i njohur Tritan Kalo ironizon presidentin Ilir Meta për humbjen e thellë të LSI-s në zgjedhjet parlamentare. Kalo sjell në vëmendje thirrjet e presidentit, i cili ftonte shqiptarët të merrnin sfurqet dhe të mbronin votën. Kalo shfaq kuriozitet për veprimet e Metës, tani që LSI doli force pa parë. Tash që LSI doli force parë dhe e pa parë, drejtuesi i saj faktik do të mbetet në presidencë apo do të marrë sfurkun e do dal maleve për liri? Pyet me ironi Kalo, ndërsa e mbyll reagimin e tij me një shprehje në latinisht: O tempora omores, vox populi vox dei, që do të thotë zëri njerëzve është zëri Zotit. Shqiptarët i kanë besuar Edi Ramës një mandat të tretë qeverisës edhe fal disa taktikave elektorale, ku i hodhi në erë disa mandate bandës së Ilir Metës, por i kanë dhënë një mesazh të fortë në të njëjtën kohë. Mesazhin e parë Edi Rama e ka marrë nga Shkodra, e cila nuk ka votuar për deputet Ilir Beqan, simbolin dhe etalonin e korrupsionit në Shqipëri, fytyrën e koncesioneve korruptive në shëndetësi. Jo vetëm kaq, por Ilir Beqa edhe për shkak të imazhit të tij publik si një ndër ministrat më të korruptuar në Shqipëri, ka fundosur Partinë Socialiste në Shkodër. Në këto zgjedhje PS-ja ka marrë mbi 7% më pak vota se sa zgjedhjet e 2017-s. Në këto zgjedhje një mandat PS-si ja ka marrë Partia Demokratike dhe Ilir Beqa ka peshën kryesore të përgjegjësisë. Edi Rama ja kishte vendosur Ilir Beqain të katërti në listën e kandidatëve për deputet, duke i vënë kështu edhe objektivin që duhet të arrinte 4 mandate në Shkodër ajsa në 2017-ën. Por Shkodra ka vendosur të refuzojë Ilir Beqain duke mos e votuar për deputet. Në Shkodër marrin mandatin e Dona Bilali, Paulin Stërkaj dhe Benet Beci. Ilir Beqa nuk do të jetë pjesë e parlamentit të ri shqiptar. Ky është mesazhi i dytë që Edi Rama merr në raport me Ilir Beqain.
Kryeministri i mandatit të tretë njofton festën e madhe të fitore sot në orën 18 të sheshi Skënderbej në Tiran. Rama i fton të gjithë sidomos patronazhistët, ku dukshëm arroganca e tij nuk është zvogluar me mandatin e tretë dhe pushtetin absolut në vend. Sot thuajse në të gjitha daljet publike, socialistët i kanë shtrirë dorën e bashkëpunimit Partisë Demokratike dhe Lulzim Bashës, dukshëm një porosi dhe strategji e shefit të tyre. Teksa PD-si kërkojnë bashkëpunim, LSI-s pas prerjes së të gjitha kokave, i kërkojnë edhe atë të kryetarit de facto të saj, presidentit Meta. Nga Vlora Damian Gjiknuri me tërmetin e ti 9 balësh, i kërkoj Metës të mbaj fjallën dhe të jap dorheqen. Pas humbjes tashmë të përcaktuar, edhe pse jo të zyrtarizuar, thyhet heshtja nga Kampi Blu. Drejtuesi politik i Partisë Demokratike në Korçë, Ervin Saliani, nuk e ka fshehur mërzin nga humbja, por nga ana tjetër ka vlerësuar rritjen e Partisë Demokratike në shumë zona, pavarësisht se në fytyrën e tij lexoi vetëm humbje. Saliani falenderoi çdo qytetar që i besoi votën Partisë Demokratike, duke thënë se rikuperimi i votave në shumë njësi administrative ka qenë i madh, për t'i dhënë kurajo demokratëve të zhgënjur nga humbja e radhës. Saliani tha se demokratët nuk dorëzohen kurrë pavarësisht gjithçkaje. Ish-ministri jashtëm Besnik Mustafaj ka qenë gjithnjë i drejt për drejt në artikulimin e tij politik, teksa ka deklaruar më së njëherë se misioni i Sali Berishës si lider ka përfunduar. Ai nuk ka munguar të japë dhe këshilla konkrete për pasuesin e tij në krye të PD-s Lulzim Basha, i shqetësuar për rolin në hije të kreut zyrtar demokrat, që e eklipsohej nga artikulimi i përditshëm i Berishës për të gjitha ngjarjet dhe lëvizjet politike në vend. Mustafaj i bën thirrje Bashës që të ndahet një herë mirë nga mentori i tij politik. Ai merr si shembull distancimin e kreut të PS-s Edi Rama nga lideri historik i kësaj partie Fatos Nano, sapo u ngjit në krye të socialistëve. Në një nga artikulimet ti publike ish-ministri jashtëm i qeverisë Berisha ka dhënë një mesazh të fortë për kreun e PD-s Lulzim Basha. I tërhequr nga politika, Mustafaj e këshilloi Bashën se duhet ta kishte vrarë prej kohësh baban e tij politik, ish-kryeministrin Sali Berisha. Megjithse edhe tani nuk është vonë, pasi ndryshe nuk ka kuptim ta quajë më veten kryetar të PD-s. Ish-kreu i diplomacisë shqiptare thotë se Basha duhet ta kalojë figurën e ish-kreu të PD-s, i cili është ende strumbullari i politikës dhe flet si lider i demokratëve. Udhëheqja e partisë nga Basha në hijen e Berishës është duke dëmtuar atë vet, por edhe PD-n dhe opozitën në tërësi. Kryetari i lëvizjes vetëvendosje në Shqipëri Bojken Abazi ka denoncuar disa fakte të rënda të procesit zgjedhor. Abazi thotë se mbrëmjen e djeshme u tentua në shumë forma që vëzhguesit e vetëvendosjes të mos bënin fotografi në qendrat e enumërimit, por që vetëvendosja ja doli të dokumentoj faktet. Me disa foto Abazi dëshmon se si janë deformuar votat e vetëvendosjes, duke shtuar një X të dytë në fletën e votimit. Për të mbuluar krimin elektoral, mbrëm tentuan me të gjitha format e presioneve që mos t'i lejonin vëzhguesit tan të bënin fotografi në qendrat e enumërimit, por ja që ja dolëm sërish me fakte të tjera që dëshmojnë se si votat tona deformuar me një X të dytë nga komisionerët për t'ia kaluar votat tona Partisë Socialiste ose për t'i shpallur ato të pavlefshme, denoncon Abazi. Edhe pse procesi i numërimit nuk ka përfunduar 100% në Shqipëri, por fituesit dhe humbësit tashmë janë përcaktuar qartë, vjen reagimi i parë nga Brukseli. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian Josep Borrell dhe komisioneri për zgjerimin Oliver Varhelyi u bën thirrje partive politike të respektojnë rezultatin e zgjedhjeve. Në deklaratën e përbashkët, zyrtarët evropian vlerësuan organizimin që i bëri Komisioni Qendror i Zgjedhjeve procesit zgjedhor në Shqipëri, këtë herë me një kornizë të re elektorale. Në kuadër të stërvitjes më të madhe në Ballkanin Perëndimor Defender 21, ambasadori amerikan Yuri Kim publikon dokumentin e zotimit dhe angazhimit të SHBA-ve për rajonin ton. Kim vënë në dukje mënyrën dhe strategjinë se si SHBA do të mbrojë Ballkanin Perëndimor nga planet e Rusisë dhe Kinës. Angazhimi i SHBA-s për qeverisjen në Ballkanin Perëndimor, sundimin e ligjit, antikorrupsionin dhe antikrimin e organizuar, integrimin e rregullt, klimën, energjinë, mbrojtjen nga aktivitetet malinje të Rusisë dhe Kinës, bashkëpunimin në mbrojtje, mbështetje për Shqipërinë në Bashkimin Evropian, e të tjerë. Gjykata e apelit ka nxjerr nga burgu dy kontrollorët e aeroportit të Rinasit. Gjykata ka ndryshuar masën e sigurisë për Flora Andresën nga arrest shtëpie në detyrim paraqitje, ndërsa Muhin Mezini është liruar nga arresti me burg në arrest shtëpie. Pashtu edhe kontrollori tjetër Armando Fezga është lënë arrest shtëpie. Sipas prokurorisë, provohet se shtetasit Flora Andresa, Armando Fezga dhe Muhin Mezini në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë ndikuar tek varësit e tyre për të plotësuar formularin e paaftësisë së përkohshme për punë, me qëllim shmangjen e detyrimit ligjor për të ushtruar detyrën e tyre funksionale në institucionin e rëndësisë së veçantë. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan reagon për herë të parë për vendimin e presidentit amerikan për të njohur gjenocidin turk ndaj armenëve. Erdogan dënon njohjen e gjenocidit ndaj armenëve nga ana e Biden dhe thotë se vendimi do të ketë një ndikim të rëndë në marrëdhëniet mes dy vendeve. Erdogan ka edhe një mesazh për homologun amerikan të shikohet në pasqyrë përpara se të fajsoj kombin turk për kryerjen e gjenocidit. Erdogan thotë se qendrimi turk për këtë çështje është se ajo duhet ulihet historianëve dhe jo politikanëve. Më 24 prill Biden u bë president i parë i SHBA-ve që përdori fjalën gjenocid për të përshkruar masakrën dhe dëbimin e armenëve të epokës së luftës së parë botërore në ditët e fundit të perandorisë osmane.
Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë lëshuar në hapësirë një satelit spion. Sateliti u lëshua nga baza e forcave ajrore Vandenberg në Kaliforni nga zyra kombëtare e zbulimit. Agjenci qeveritare e ngarkuar me zhvillimin, ndërtimin, lëshimin dhe mirëmbajtjen e satelitëve të inteligjencës amerikane. Nisja e satelitit NRO-L82 u transmetua për disa minuta në internet, por zyra kombëtare e zbulimit nuk ofron asnjë informacion në lidhje me këto operacione. Edhe më parë kjo zyrë ka lëshuar satelitë të klasifikuar, të cilët janë të aftë për të marrë pamje të detajuara të objektivëve në tokë. Festa e përvitshme e Elton John pas çmimeve Oscars, këtë herë ishte pak më ndryshe për shkak të masave nga COVID-19. Ky event zakonisht mbahet në Los Angeles më njëherë pas ceremonisë Oscars, por këtë vit Elton John mbajti një event në Londër që u transmetua online. I gjithë ky organizim u mbajt për të mbledhur para për fondacionin e Elton John që ndihmon të prekurit nga SIDA. Nëpërmjet një postimi në Instagram, dua tregoj se mbrëmja e bamirësisë tashmë ka mbledhur 3 milion dollar për të luftuar HIV/AIDS. Në këtë festë këngëtarja shqiptare tërheq vëmendjen e të gjithëve. Dua nuk veshi vetëm një fustan për mbrëmjen, por dy të punuar nga Balenciaga. Fustani i parë ishte shumë i ndritshëm dhe e kishte shoqëruar me bijuteri të njëjta dhe një palë këpucë të bardha, ndërsa fustani i zi ishte i ngushtë deri në pjesën e këmbëve dhe poshtë vinte i fryrë. Pas performancës që u pëlqye shumë nga publiku, Dua Lipa ka falendëruar Elton John, që e zgjodhi për të kënduar për kratin e eventin e bamirësisë për kauzën e madhe. I dashur Elton, faleminderit që më zgjodhe mua për të performuar për krah teje, një nder i vërtet dhe një ëndër e bërë realitet që performova me ty për një kauzë kaq të jashtëzakonshme. Vazhdoi të buzëqesh nga veshin në vesh dhe nuk do e harroj kurrë këtë moment veçanërisht që këndova me ty. Benny and the Jets, The Love Again. Të Dua, ka shkruar Dua Lipa për Elton John.